prishe make-upin. Alvisa i drejtohet bashkimit me këtë video. Alvisa Qari padyshim që është një ndër konkurentët më të komentuara të këtij sezoni të tretë. Ajo dhe bashkimi së shpejti pritet të deklarohen çift me njëri tjetrin pasi janë deklaruar për njëri tjetrin në program, por pritet që nga i programa ata të dy të dalin së bashku dhe shumë shpejt. Alvisa ditën e sotme ka publikuar një video në profilin e saj në Instagram ku është ulur në prerin e bashkimit dhe ai tenton për ta puthur. Ai shikimi në fund, ka thënë Alvisa me të qeshur. Ndërkohë ka thënë, "Më prishe make-upin, mos më puth edhe mos më shtrëngo fort." Ndërkohë që bashkimi bën diçka shumë të bukur për të.